Pisllëqesh. Se ti i thu fal sot nesër i thoj o nuk e puth. A mund të bëjmë muhabet bashkë nëse arrijmë e puth këtu? Nëse do arrijmë e puth, kur ta puthi nëse, e do bëj. O tani ha bukë o burrë, se se çove bukën aty ku thuhet. Pikët. Dridhëm. Tash dëgjo mua, ti si një burrë që ke sa vite kishe dhe herë? 53. 30 vite me partneren? Po, një partner me, me nusën. Me gruan, po, po partnere quhet. Qyre nga dy, nga dy mishi. Bravo, ti tani si burrë që ke një marrëdhënie shumë të shëndetshme, a duhet burrit me i ra të fikët para gruas vet? Po jo, po jo, po jo, po jo. Jo po, po jo, po jo, po. Po jo. Po ky nuk do e besoj që pa e puth. Ore, o, Ore, ndaj mos nga bis. Ore, a je burrë apo jo? Kthej përgjigje gocës. Si burrë, para gruas tate, a duhet me të ra të fikët? Po normal. E pra, në rregull është pra. Kështu që Mateo s'duhet mu bë merak nëse s'i bin të fikët, po po ra të fikët në rregull. Sa kohë ke shku mbrapa gruas tënde? Shumë kohë tha. Mbrapa gruas jam prapë. Jo, jo, për t'u lidhë me gruan. Po jo, më. Ore, për t'u lidhë me gruan. Për t'u lidhë, për t'u lidhë. E, zdo. Ore, për t'u lidhë. Halo. Jo, tash ish mbrapa Mirës. Tash ish mbrapa Mirës. Çka ka thënë tani se? Ja ka bërë deklaratën 2 metra tha si Brikenën, tha ashtu të bukur gjatë, mirë. Do e takosh. O tani u lave me qumë.